Të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio me të ftuarit e parë të ditës për sot dhe tema fillimisht që sot do e diskutojmë ka të bëjë me aktivitete humanitare, me donacione, që konkretisht flitet për një studente të Fakultetit të Shkencave Mjekësore në Universitetin e Tetovës, e cila ka pasur një aksident dhe si pasojë e këtij aksidenti ajo ndodhet në gjendje të komës. Familja ka nevojë për ndihmën tuaj, familja ka nevojë për mjete për të siguruar shërimin e vajzës. Ne për këtë çështje do flasim sot më në detaje se për kë bëhet fjalë, çfarë lloj aksidenti ishte dhe njëkohësisht çfarë ndihmash duhet t'i ofrojmë. Kam të ftuar dy studente të Fakultetit të Shkencave Mjekësore, konkretisht të stomatologjisë në emision, është Driolinda Yberhysaj. Përshëndetje dhe mirëseardhje. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Dhe njëkohësisht Bjondina Bajrami. Përshëndetje Bjondina, mirëseardhje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë ju falenderoj juve që keni ndarë nga koha e ditës për të qenë pjesë në emisionin ton, për të kontribuar faktikisht për rastin në fjalë, por do të flasim më pastaj për çështjen e aktiviteteve dhe aksioneve të cilat ju ndërmerrni në lidhje me studenten apo shoqen tuaj, por unë do doja pak fillimisht të flasim për biografinë tuaj që ta kemi qartë edhe ne, por edhe shikuesit se me çfarë mysafirësh kemi të bëjmë. Po. Pra, unë jam Bjondina Bajrami, jam nga Kumanova dhe jam studentja stomatologjisë vitit dytë pranë Fakultetit të Mjekësisë, njëkohësisht jam edhe kolege Nora Nikçet. Ke qenë Bjondina edhe në emisionin e shëndetësisë tek televizioni jonë, kështu që është hera e dytë që kemi privilegjin të kemi këtu. Faleminderit që gjithmonë nderon. Faleminderit shumë. Vazhdo me prezentimin tuaj. Kurse unë jam Driolinda Yberhysaj, vim nga komuna e Deçanit, Republika e Kosovës. Jam studente e Fakultetit Mjekësisë këtu pranë UTS, studioj do me thonë mjekësinë e përgjithshme, jam shoqe e Norës, njëkohësisht Nora është edhe cimere ime. Faleminderit shumë, është kënaqësi që të kemi këtu. Unë do doja menjëherë të startonim me rastin, ke qenë do me thonë prezente në momentin kur ka ndodhur aksidenti, mund të na përshkruash pak se për çfarë rasti bëhet fjalë. Po, pra aksidenti ka ndodhur me 9 mars 2018, diku bëhen tash rreth 5 javë që ka ndodhur aksidenti. Faktikisht ne ishim duke shku në një vend përkatësisht në Palma me Noren, ishim në taksi. Gjatë rrugës, taksi kishte disa probleme të veta që ne nuk i kuptonim çka ishte ajo. Pas i kaluam, do me thonë, disa metra me atë problemet e taksit, pastaj taksi veç filloj me qitim shumë, edhe ne u friksum shumë, na kapi shumë paniko, edhe mendum që do të eksplodon taksi. Edhe në atë moment nuk kemi mendu ma gjatë, do me thonë ka fillu shumë tem, ka anë anorës ka pas ma shumë, edhe kemi mendu që shme shpëtu veten, në qofë se mëj me thonë, edhe që shme dalë pej taksit. Në atë momente, kreqa na u kokujtu është konë që mi hapë dyrtë edhe me dalë. Unë kam qenë ka anë trotuarit, Nora ka qenë ka anë, do me thonë, ku vike vetura tjetër. Edhe në momentin që kemi hapë dyrtë, unë kam dalë në trotuar, kurse Nora ka dalë, do me thonë, ku ka ardhë vetura tjetër. Edhe në atë moment ajo ka mbyllë derën, është mundu mu largu në mënyrë që me shtu, do me thonë, veten, kurse në atë moment ka arë një vetur me shpejtësi goxha të madhe, edhe do me thonë aty ka ndodhë aksidente. Ka ndodhë përkatësisht vendi është që aty të ekologo, do me thonë të mobileria Hollywood, të rruga industriale. Po, të rruga industriale. Pastaj që fa ndodhë, i dërguat në spital, fjët? Po, në momentin që ka ndodhë aksidente, unë jam shku, do me thonë, të e marë parasysh që edhe studioj mjekësin, kom ditë paka shumë që ka me reagu në ato momente, edhe në ato momente dhe zotim ka e fuqi se është pak problem që ka me bo. Nora, do me thonë, ku e kom këthy në fëtyr, ka qenë një gjandje shumë të keqe, edhe gjithmonë ka me metë në mendjen tanë qaj momente my catch që ka ndonë najherë. Edhe, do me thonë, kom këqyrë ka pas pulse dhe kom di që është gjallë. Në qatë moment kom lypë në dim prej njerëzve që krejt jo ndalë, do me thonë, në rrugë dhe jo në mundu me ofru në dim. Nuk e di me emër ose mbi emër kush na kanë ndihmu saktësisht, mirë po e di që ka pas shumë persona që na kanë ndihmu, më kanë ndihmu me bartë Noren, edhe më kanë ndihmu dhe me thonë me dërgu deri në spital, se gjendja ke shumë e keqe, nuk mu i ke me marë mirë frymë dhe thanë që nuk mundemi me pritë ambulancën deri të vjenë, edhe ashtu ishim shumë afer spitalet. Edhe me njëherë, do me thonë, kemi reagu edhe kemi marë Noren, kemi vendosë një veturë dhe jemi shku direkt në spital. Në spitalin e Tetovës, do me thonë, ku edhe studiojmë në aty të ajo pjesa kirurgjisë, ju ka dhonë ndihma e parë, cila vërtet më kalon për shtypje shumë të madhe se Nora ka qenë me gjysmë frymarje, do me thonë, nuk mu i keme marë frymir, po nuk ka pas edhe vedije. Ju ka jetë ndihma e parë në Tetovë, ju ka mbot gjitha kontrole tjera, ju ka bot se teja e trunit, se lëndimet, do me thonë, nga trënditja që e ka pas, lëndimet kanë qenë kryesisht në pjesën e sipërme trupet, mas aksisht më shkri edhe në tru.
gjakderdja do me thonë ka ndodhë me një herë aty edhe që ajo i ka ndiku që Nora mi hub direkt vetdia. Edhe ma ndej mas ju ka jetë ndima parë që te jatë krejt, kam thonë që është shumë rastironë edhe duhet gjithsesi me shku për spitalin e Shkupit. Tani me ambulancë do me thonë të Tetovës, jemi shku për Shkup, edhe pas ta edhe atje ka vazhdu mjekimi saj, ku edhe sot Nora momentalisht në të momente gjendet. Dhe gjendet në gjendje kome, ashtu dhe familja ka nevoj për ndimën e saj për mes mjeteve financiare, për të vazhduar shërimi saj, unë ftoj regjin që të ndjekim dhe fotografin e Norës, dhe një kosisht të dhenat e tjera, të cilët donatorët mund të ndihmojnë. Le të flasim, Bjondina, pak në lidhje me aktivitete që ju si student, si shoqëri e Norës, jeni munduar faktikisht që në një farë forme të arini përmes disa aktiviteteve për të siguruar mjetet e nevojshme për shërimin e vajzës. Po, pra na si student jemi bo krejt bashk edhe dhe më thonë, shoqëria shihet në këto ditë ma shumë. Sigurisht. Jemi bo bashk, kena organizu aktivitetet ndryshme, në pika caktume në Tetovë, për shemë një është prima në center. Aty kemi një grup studentëve të cilët kanë qenë vullnetarë, dhe më thonë me njerë kërë janë ljë vullnetarë, atë kanë qenë gatë që me në ndimu. Ata janë dhe më thonë me grupet të ndryshme që ndrohen çdo 2 orë, kemi pikat tjera, prej nesër ka me pas pika në fakultet mjekësis, fakultet juridik, fakultet shkencave matematiko-naturore, dhe më thonë e kështu me radhë, kemi shumë pikat ndryshme, është njënja edhe në kampus të Shtullit, edhe ata kanë qenë të gatshëm me në ndimua, dhe pse nuk është ndoshta Nora studente e ty në ata, prej në fillim kanë qenë gatshëm çdo ndime në afru që është e mençme. Dhe më thonë atash, jemi të mundur që sa ma shumë e mbledh pare që t'ja lecojnë pak edhe familjës Norës, t'ja hekme pak që atë barën që e kam bishpinë në ta. Ta shojnë që Nora, dhe më thonë, ka shoqni të vetën që nuk e lojnë ato vetë, sidomos në kësi raste. Dhe ne krenojemi që kemi studentë si ju me një shpirt human, dhe ka që zemërgjërë në qita. Pra dhe më thonë, qëlimi konkretisht i mbledhjes e mjetëve është për shërimin e Norës, që të shkojnë në gjyro logarin e prindit e saj? Po, si qëllim kryesor në kena pikëspare të akthejmë Norën prapë mesin tonë edhe ku e ka vendin ajo. Kena mu mundu maksimalisht, sot kemi mundësi në krejta me bo vesh për me këthy prapë Norën, me mbledhë sa ma shumë pare, me aktivitetet ndryshme, kena me bo shfaqe teatrale prapë, dhe me thonë, nëse me lejojnë. Kena, dhe me thonë, shumë planet më dhaja për me mbledhë sa ma shumë pare. Dhe t'ja lecëm, dhe me thonë, një farë mënyrë dhe familje zve, se dhe ta ka një barë shumë madhe mbi shpinë dhe na, dhe me thonë, jena dhe gaqëm i ndimu Norës. Të flasim pak në lidhje, është, do me thënë, do të dëshiroja më te për të flasim edhe më holësisht për këtë që është si bëhet mënyra e donimit të mjeteve, ku do të dërgohen këto mjete, sepse egzistojnë shikues të cilët ndoshta dhe do t'ju interesonte. Faktikisht, unë jam shumë afërt me Norën, edhe kam kontakte edhe me familjen e saj, jemi non-stop në kontakt, po jam kontakte edhe direkt me Norën, do me thënë me spital atje. Edhe gjitha mjetet që dërgohen për mes gjyro logarisë, sigurisht që shkojnë të prindin orës, kurse mjetet e cilat i marim ne fizikisht, do me thonë me aksionin të cilën e kemi ndërmarë, ato i marë onë personalisht, gjithë përgjithsinë e kamon, kurse për mes me ato do dërgohen, do me thonë, direkt të zotri Zenonik që i cili është baba i Norës. Do me thonë, e kishim edhe informacionet edhe në fotografin të cilën e ndoqëm, me shrasë do të ndjekim edhe në brenda kohës. Ju jeni studentë mjekësisë dhe besoj paka shumë e dini këtë çështje që ka të bëj me gjendjen e vajzës. Ekzistojnë, le të themi, shpresa deri diku që mund të shërohet Nora? Po, në fillim gjendja ka qenë shumë e rëndë, po flas për ditës parë, do me thonë, ka qenë shumë e rëndë. 24 orë të para kanë qenë madje edhe kritike për Norën, do me thonë, ka qenë asandej. Mirë po, me kalimin e kohës, ajo ka fillu për mirësim edhe ka fillu me marë kapak vetën, kurse ditët e sotit, mjek në kanë japë shumë shpresë edhe kanë thonë që ka me qenë ma mirë, mirë po edhe ka përmirësime graduale, mirë po janë shumë përmirësime të vogla, edhe nevojitet kohë e gjatë që Nora mu shëru, mas parti mi u këthy vetdia, e pas taj diri sa të regulohen gjitha funksionet e organeve, do me thonë, tek Nora, tuk e marë parasysh që ta shbohen 5 muj që ajo në gjendet në gjendje, edhe tuk e marë parasysh që edhe qarkullimi 5 javë. Duk e marë parasysh që edhe qarkullimi i gjaku, do me thonë, nuk mundet me qenë si kur tek një njëri i shëndosh, ajo
ato janë përmirësime shumë të vogla, shumë graduale, mirë po me kalimin e kohës shpresojmë që gjithçka do të rregullohet. Këto janë fjalë për mjekëve, kështu që lutemi te Zoti dhe shpresojmë te mjek që ora do të bëhet mirë. To Zoti, domethënë dëmtimet konkretisht në pjesën e fytyrës i ka pasur? Jo, kanë qenë pjesën e sipërme të trupit, përkatësisht në mushkëri edhe në tru. Organe vitale, po. Po. Tek mushkërit, domethënë ajo ka qenë aspirem ku gjatë të rënditjes Nora ka mundu me vjellë edhe me qit jashtë ata që ka pas brenda, mirë po nuk ka mujtë edhe ajo i ka shku në rrugë e frymarrjes edhe ka bo një blokim do me thonë edhe të frymarrjes për disa sekonda në mushkëri, mirë po ajo ju ka hek, do me thonë nuk ekziston problemi shumë i madhë në mushkëri, problemi kryesor që ndron në tru se ka një gjakdirdje në një pjesë shumë vitale të trurit, nuk është gjakdirdje shumë e madhe, mirë po ka ndiku qatë shumë sa me lonë pavedije që 5 javë. Urëm dhe shpresojmë, unë besoj që edhe numrin e gjirollogarisë do e kenë në ekran shikuesit, ata të cilët dëshirojnë të ndihmojnë dhe kanë mundësi që të ndihmojnë, besoj një punë e tillë do të jetë, shpresoj që numri do të jetë në ekran, me çrast edhe shikuesit do të mund të ndihmojnë. Të ju pyesh një pyetje kështu shumë thjesht, çfarë ju shtiu që studioni mjekësinë? Pëndina? Po, pikë së pari, ne dim se mjekësia është një drejtim human. Dhe ne përmes këtij mësojmë pra se si të ndihmojmë më shumë njerëzve dhe na këto e kemi për shembull rastin se të gjithë studentët e mjekësisë për moment janë të treguar shumë shpirtin human që e kanë. Dhe ne tash po mundohemi me shpëtu një mjek e cila më vonë do ta shpëtojë dikat tjetër. Domethënë pikërisht kjo është arsyeja kryesore pse ne e kemi marrë këtë drejtë. Shpeshherë më ka bëu kjo pyetje. Faktikisht kam qenë shumë e vogël ku gjithmonë kam pasur shef, okay mami, kam u bë doktoresh, kam u bë doktoresh. Edhe gjithmonë kam dashur mi ndihmu shumë njerëz, edhe e kom pa që e kom një shpirt human, nëse muj me thonë, prej që kom qenë shumë e vogël. Edhe kom mendu shumë drejtime, ku kisha mujtë me gjithë veten edhe mi ndihmu njerëzve. E tu e marë parasysh faktin që njerëz gjithmonë kërkojnë ndihmën atëherë ku nuk janë mirë me shëndetin, edhe gjithmonë i lojnë ana gjitha gjana tjera veç me pas shëndetin mirë, kom mendu që drejtimi më i mirë që më kishë përshtat kishë qenë mjekësia, një që mi u dalë në dinë njerëzve që ka nevoj për mu në momentet matë kështë ja tjetës, edhe shpresoj që do t'ja dalim bashkë me Norën. Sigurisht, edhe shpresoj që edhe në të ardhme, por edhe gjatë ditëve të sot, me qëllim që e keni demonstruar këtë shpirtin human që gjendet tek ju, tek të gjithë studentët e mjekësisë, unë uroj që ashtu si që keni mantilat e bardha të nasbardhni fytyrën gjithmonë me sukseset edhe me misionin të cilin ju e keni. Unë di që keni marrë shumë aktivitete dhe raste të tjera, Biondina, po, mund t'i përmendim disa prej tyre? Po, për shembull, kena pas edhe para disa muajve rast në Florent Hoxhës, edhe ai ka qenë i zbur nga leukemia akute. Në atë moment, do më thonë, kër kemi marrë vesh, këto kena organizut njëtet aktivitete si kur ta shpërnorë, në dhe ta e kena pas sukses shumë madhë, do më thonë, kena mujtë me mbledhë një shumë madhë të pareve, dhe ta shpërshpresojmë që të njëtet persona kanë me kanë, ka zemër mirë, si kurse për Florentin ashtu edhe për Nora, sepse me të vërtit ka nevoj për një shumë madhë parave, dhe ne përdojmë që ta këthejmë së rishë Nora mesin tonë. Qëfar do që tjetë, do më thonë? Kam përshtypjen që kanë qenë studentët e mjekësisë, domethënë kolegët tuaj edhe në këtë emision kur kemi folur për mjetet që u desh të mblidheshin për studentin Florent. Po, gjithashtu e kemi fituar edhe çmimin si personazhi i vitit për rastin e Florentit që kena bërë organizimin. Unë uroj që organizimet të jenë edhe më të mëdha për qëllime edhe më të mira, pse jo ndoshta edhe për të lavdruar apo për të dhënë mirënjohje për çështjet e tilla, atila do të ishte porosia për në fund. Po, si porosi kryesore, kisha thonë me dalë sa ma shumë donatorë këto pikat të saktume në të tovë dhe që të animojnë, se për një me është, du me thonë, një rast serios dhe kemi nevoj për para, dhe pikat janë saktume, i tregova dhe më herët, sa ma shumë që të jenë donatorë, aq më mirë për neve dhe për familjen e Norës. Pase që si cilje për neve ka mujtë me konë gjengjën e Norës, si cilje të mundet me ndodhë këj rast, du me thonë, pëse mos me ndimu kur mundemi. Sigurisht, Linda, porosia për më fund? Faktikisht, unë i kom dy porosi për fund. Tu e marë parasysh që kom qenë me Norën në vendin e ngjarjes, kisha bo apel të gjithë persona që vëzitin vetura, me vëzit pak ma nga dalë, se në qovë se kjo i ka ndodhë Norës, para një mui, mundet mi ndodhë dhe dikuj tjetër në një kodë saktume. Kështu që ju lutë na vëzit një ma nga dalë, kjo është porosia ime parë shpirtresht për gjithë ju që po në ndjekne, kurse porosia tjetër është që ti ndihmojmë Norës me atë sa mundemi, ndoshta për neve kushton pak, po në qofë se gjithi mbledhin forcat edhe e bojmë atë mirën për vetës, kemi me mujtë me ndihmu Norës, se vlen të atësikë veç edhe një sanë, që Nora, do me thonë për këto 4 javët e para që ka qenë spital, gjitha shpenzimet jë mbulu për i familje saj, mirë për duke marë parasysh ku jetojmë ne edhe të ardhura që i kemi, e kemi pat arsyshme që mi ndalë në ndim pasi që veç burimet e tynve jonë shteru, kështu që ju bojmë apel krejtve, gjyrologarin e keni,
e dini rastin, kështu që ju lutem e delni në ndim për Norën që ta kthejmë mesin tonë. Shpresojmë dhe urojmë. Faleminderit shumë vajza që ndat nga koha për të na nderuar sot me prezencën. Uroj shumë që shoqja juaj të kthehet në mesin tuaj. Shpresoj që shpirti human do të ngjallet tek të gjithë ata të cilët kanë mundësi të ndihmojnë. Faleminderit. Faleminderit juve. Shpresojmë. Nderuar shikues, kanë qenë këto të ftuarat e para për ditën e sotme. Kemi folur konkretisht për rastin për cilën dhe besoj tani më keni marrë detajet dhe hollësitë e nevojshme. Le ta ngjallim theksoj edhe një herë shpirtin ton human të fshehur brenda nesh për të ndihmuar Norën, për ta rikthyer atë në jetë, për ta rikthyer tek shoqëria e saj dhe për ta bërë një mjeke e cila në të nesërmen do të jetë mbase edhe shpëtimi i jetëve tona. Do të shkëputemi për një blok publicitar, rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit.